Pa jo është hedhur nga kati 5 nga 6 pushimi. Ajo rinte atje taj? Jo, fare absolutisht. Ka ardhur aty thjesht për të bërë këtë. Mishë bashkë me fëmija? Ishte me gjithë fëmijën dhe kur janë edhur, dëgjova zhurmën që ra dhe dola. Në moment që dola, këtu është tri fëmija që këtu me përmbyth. Kishi shenjë edhe? Ajo kishte shenjë edhe kurse fëmija pare, kishte çarje këtu fëmija në surat dhe e mori njëri që është këtu, domethënë me ka një bencë ai 305 këtu. Nga kati 5? Nga kati 5. Nga kati 5. Domethënë nuk ishte banore këtu, kishte ardhur vetëm për të hedhur nga kati 5. Ajo është këtë doktorit Bironit të erdhën ata këtu. Të rinë i palat tjetër? E rinë të palat i matat, andja. Bironi ku të Biron? Aji që ka qënë mjek i urgentës. Sa vje që ishe kjo? Ajo mund të ishte të 3 vjeta, 32 vjeta. Po fëmija? Fëmija 2-3 vjeta. Ju e dëgjuat gjithë kërë e bëllet? Po është dëgjuat, ta njështë mund të bëja sejrë. Bile edhe këta nuk e dim, policia të tëre, i thashë një apilan bënd, derdhëm, ajo, vetëm ambulant të abonoha 10 minuta. Të gjë. Dhe unë beta këtu tani, që t'i kënë shpi.